Që në herë nëpër katune, në kanë bunarët edhe kanë marrë ujë aty. Ka bo vaki 2-3 shpi e kanë pas një bunar bashkë. Edhe janë dalë gra e qika, kanë la tesha me lese, me. Edhe një ditë prej ditësh, ishin konë aty do gra të la tesha, edhe vjen njoni ka përcen me kali asajde, u nalë dhe po i jep ujë kalit në lugë. Le që u nalë aty, po edhe nisi dhe po fizlën daia. Njona pej aty në grave tha, që ti dai, tha, jepi kalit ujë e mos fizlën bunarët huj. Ai edhe s'po nalet hiq, po apet po vazhdon, qashtu të fizllu, fik, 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 të i fizllu kalit, as një, as dy, ajo qysh e ka pas lesën në dorë, të la tesha, t'ja kërset në lull të ballit. E prej atëheri të met fjala jepi kalit ujë e mos fizllon bunarët huj.